am urmărit să iei textul mare. Sau bună la zi, ne-am așuș. Ne-am două ori zbucur și cât nierți am tamană bură de aia. Ciuți, nu, tamas. Tamas, e bău, sunt stea ser. Băgea, imi așa un fadeu. Bă, bă! Nici! Ha? Ha, da, da! Hai, haide, cu kim ești cu voi, ați unce? Haide, pa, haide, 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 Borës? Katastrofë, që shkoha një shkët një skosan. Këtë bërë bërë da? Këtë borës. Mëna ku këne është një loku skos. Parlament, parlament. Ja, ja, ja. Severi, ja, asë. Jo, më ratu e kanë bënë vë krej. Spit, ja, asë spital, ja. Në alë prasë të shka babë zhyshë, të shka fënë këtë përpunë. Hinë për qitu i herë, hinë qitu se këmë të uri parvenë. Birë e që më kanë zënë ku? Hinë qitu vish pak. Hajde, ka ta ndonë një njëri, se ka ke lërë kjo edhe me vëzik pak e pas ka problem për atë, hinë që atëm. Që këne jam? Që ato jim, që ato, që ato, veç ato rrasë. Unë që? Që ato? Që të më në ola? Po, në ale. A di me në ola, a ko qëllë s'ki kërë? Ja, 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 këtë. O, këtë me pula, ja, ja. Pas ke përre me, ap, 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 ap. Hajde, vëzit, të shkove dhe marë, Hai. Oku, kom promuni marrë këtu që shumë të vore, ka ta mu po s'po s'ka ven bërë vajtë këtë dinja dhe që të mu ka pasë në. Ja, këtu s'ka ka përmë. Ja, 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 ja,